ngjarje të gjithë femrës. Ja, t'ju them diçka. Mundesh një pak ujë nikë, lutem? Pak ujë më sjell, lutem? Për pastrimin shumë të mirë të tasave që kemi, për shembull, tasat plastik që janë gjithmonë është problemi madh. Nga tasat plastik ne nuk na ikën aroma. Sepse është e vështirë, nëse ne kemi peshk, nëse ne kemi peshku që ka shumë aromë, është e vështirë dhe kur i lajmë, edhe me uthull sërish nuk ikën aroma. Por e vështirë është shumë mirë që të hiqi dhe yndyra nga ky tas. Pra janë më mua më ka ndodhur më përpara se të dija këto truke, se normalisht nuk kanë truket e mia, dhe unë bashkë me ju, jam edhe unë bashkohore jam me ju. Vendosim një letër, guzhine. Pra edhe tasat e tjerë plastik ku vendosim gjellën, që lëmë për në frigorifer. Çdo lloj tasi, pra jo vetëm kjo, çdo lloj tasi, sepse këto janë një përdorim që nuk na duhet. Por un jam tek tasat që ne na duan dhe janë që i vendosim në mikrovalë. Disa nga ju thonë, jo disa, dhe shumë e vërtetë që tasi nuk vendoset në mikrovalë, ose gatesa nuk vendoset në mikrovalë, asnjë gjë. Por ja që kjo mikrovala është e domosdoshme dhe përdoret. Thuhet që nuk duhet të përdoret, por ne e përdorim. Thuhet që lugët e drurit nuk duhet përdoren, por ne e përdorim. Thuhet që luga e silikonit nuk duhet përdorur, sepse është më e mirë se kjo, ose është më prapë të njëjta gjëra, ka vetëm thonë e thonë, dhe ne ngelim sërish të njëjtat gjëra. Kështu edhe tek tasi. Ujin, biletë. Meni ujin, ujin e nxet. Unë, për kastile, nuk e kisha hequr, sepse ka shumë, ka shumë yndyrë, ka shumë përsëri letër. Duhet të jetë pastruar, dhe ju jap. Sepse kur e lani, nuk do ta lani të tillë. E pastroj mirë, edhe tasat nuk kanë këtë. Nikit dhe uji duhet jetë i nxehtë, o Niki. Shtojmë edhe letrën tjetër. Uji duhet jetë i nxehtë. Shtojmë edhe ujë të nxehtë, marr pak se ky është më i vakët. Dhe tani që është e pastruar, pra lëm përthithjen të tillë e vendosim. Më thotë odha shumë apo? S'ka problem. Lëreni të tillë dhe do shikojeni, bëjeni provë në shtëpi sepse dhe do me jepni të drejtë, pra nuk është një truk që unë e them sa për të kaluar radhën, absolutisht, duhet jenë tasët e drejtë, e lëni atje dhe letra duhet jetë sa më cilësore është aqë më mirë, tjetë e fortë, mund të vendosni në qovë se letra juaj është e dobët e guzhinës, mund të vendosni dy dhe luan rolin e pecetës e pambukut. Pas e lajmë në si zakonisht, e këthejmë dhe që du të largohemi.